Mirdita, në vim të komunikimit të përditshëm me ju, bëjmë dije se vazhdon puna në terren për identifikimin e rasteve të reja dhe gjurmimin e kontakteve të rasteve të konfirmuara pozitiv. Në 24 orët e fundit, janë testuar 33 persona të dyshuar, prej të cilve të konfirmuar 13 raste të reja me Covid, nga të cilat 8 raste në Tiranë, 1 në Kavaj, 1 në Durrës, 3 raste nga Korça. 3 raste kanë lënë aktualisht spitalin të negativizuar, por theksojmë që është rritur numri i rasteve të hospitalizuara. Pas daljes nga spitali, pacientët e rikuperuar duhet të qëndrojnë në vetë karantinim për 14 ditë, duke ndjekur masat e kontrollit respirator dhe higjienën personale. Deri në këto momente janë testuar 804 raste të dyshuara dhe prej tyre janë të konfirmuar pozitiv me Covid 89 raste prej tyre. Nga totali i rasteve të konfirmuara rezulton se 58% janë meshkuj dhe 42% janë femra, ndërkohë që mosha mesatare e rasteve pozitive është 48 vjeç. Ndërsa për sa i përket shpërndarjes gjeografike, në Tiranë kemi 63 raste, Durrës 6, Lushnjë 2 qytetar, Elbasan 2, Fier 8, Rogozhin 2, Kavaj 3 dhe Korçë 3. Deri tashmë janë 2 raste humbje jete. Ju informojmë se në spitalin infektiv ndodhen aktualisht 43 pacientë të shtruar. 4 prej tyre janë në terapi intensive në situatë të njëjtë klinike. Ndërsa pjesa tjetër e të shtruarve në pavion janë të stabilizuar deri në këto momente. Mosha mesatare e pacientëve të hospitalizuar është 54 vjeç. Jemi duke vijuar me testimin e rasteve të dyshuara si element i rëndësishëm për ndërprerjen e zinxhirit të transmetimit infeksionit nga Covid-19. Nga ana tjetër, për të siguruar suksesin e ndërprerjes së këtij transmetimi, qytetarët kanë një rol thelbësor. Ndaj, ata duhet vazhdojnë të vetë izolohen dhe të shmangin sa më shumë kontaktet. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale i drejtohet edhe një herë me një lutje qytetarëve: mos shkoni me një herë në spital. Ndërkohë që ajo ka vënë një linjë të gjelbër falas 0800 40 40 për çdo qytetar që kërkon informacion apo këshilla me Covid-19. Kjo linjë do të shërbejë edhe për pacientët kronik, të cilët do të duan informacion për mjekun e tyre të familjes, si mund të përfitojnë barnat me rimbursim dhe për çdo shqetësim tjetër që ata kanë. Është e rëndësishme të theksojmë, nëse qytetarët kanë shenja të sëmundjes, por edhe për rastet urgjente, duhet të telefonojnë numrin 127. Edhe një herë përsërisim apelin për qytetarët për të respektuar masat e distancimit social, të qëndrojnë në shtëpi dhe të ndihmojnë veten e tyre duke ndihmuar në këtë mënyrë edhe stafet mjekësore për ta përballuar këtë situatë. Faleminderit.